Zyrtarizuar listën me 61 kandidatët për kryetar bashkie, shumë prej tyre do të kërkoj një tjetër mandat, ka emra të rinj, disave nuk u është besuar një rikandidim për këtë post, nga ana tjetër koalicioni bashk fitojmë me Zotin Meta, Zotin Berisha dhe Zotin Dule e Zotin Doka, ka tashmë listën me 61 kandidatët për kryetar bashkie, por pritet të zyrtarizoj listën e kandidatëve për këshillat bashkiak. Nga ana tjetër nuk ka ende një vendimarrje të Partisë Demokratike si do të hyjë në këtë zgjedhje me kandidatët e saj, apo çfarë do të zgjedh si vendimarrje të saj për zgjedhjet e 14 majit. Nga ana tjetër SPAK duket se është tashmë në përkëmbët e politikës. Për gjitha këto do të flasim në vijim, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Aleksander Çipa. Zoti Çipa, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, si e shikon rrugtimin drejt zgjedhjeve të 14 majit, duke u nisur nga gjithë këto zhvillime që po ndodhin? Jemi para një procesi të pazakont politik zgjedhor. Të pazakont për arsyen më thelbësore që ka të bëjë me një proces tashmë të pa shmangshëm që është ndarja e Partisë Demokratike. Pjesa e foltores kryesuar nga Zoti Berisha e ka mbyllur procedurën e regjistrimit të kandidatëve, qoftë në cilësinë e pavarur apo qoftë edhe brenda logos zyrtare të koalicionit të shpallur, ndërkohë që nga ana tjetër partia zyrtare Zoti Tali Beaj është në procesin e selektimit të emrave, të cilët duket se nuk parathon një sukses në përfaqësimin elektoral, por potencojnë faktin e mishëruar atë të ndarjes zyrtare të partisë nga pjesa tjetër që në perceptimin publik duke si kur është shumica reale. Kjo është aspekti parë. Aspekti dytë lidhet me marrëdhënien që politika po vendos me sistemin e drejtësisë, pa dëshirën dhe pa vullnetin e saj. Është një marrëdhënie të cilën po imponon qasja e re e funksionimit të sistemit të drejtësisë në hetimin e krimeve që nuk janë vetëm politike, por kanë të bëjnë kryesisht me administrimin dhe shpërdorimin e detyrës, administrimin e buxheteve publike, dhe përgjithsinë që ndjejnë personazhe të cilët kanë një karrierë politike, por me sa duket janë para një statusi të ri në marrëdhënie me drejtësinë. Në këtë këndvështrim, mendoj që shumica politike këtë proces të efektiv të sistemit të drejtësisë, edhe pse nuk ka prononcime, do ta përdorë politikisht edhe në kontekstin e zgjedhjeve, duke dhënë për publikun edhe për opinionin ndërkombëtar dëshmin se tashmë ajo është ndarë nga influenca e drejt për drejt mbi sistemin e drejtësisë. Kjo padyshim që parathot edhe një aspekt tjetër, sepse deri në çastin që po flasim, sistemi drejtësisë ka pasur më së pari personazhe të shumicës politike. Emrat e njohur të saj, ish deputet, ish ministra dhe përfaqësues në nivelet më të larta të sistemit të administrimit të ekzekutivit. Por kjo nuk e përjashton premisën që në periudën pas 14 majit të kemi mundësinë e ballafaqimit me sistemin e drejtësisë të personave dhe emrave të njohur të qeverisjeve në rotacionet e ndryshme që tashmë i përkasin opozitarizmit të vendit. Po, mirë, të ndalim pak tek këto çështjet e SPAK-ut, çështjet e drejtësisë, duke parë gjithë këto zhvillime të vrutshme, ish ministra që tashmë i ka çuar për gjykim siç është Zoti Mediu, apo tashmë ka bërë të ditur se ka duke hetuar edhe një ish ministër tjetër, deputet socialist, sa do ndikoj kjo tek qytetarët, tek vota e 14 majit, qoftë edhe tek dëshira që ata të dalin për të votuar? Kam përshtypjen se nuk pres që të kemi një reflektim për shkak të kësaj marrëdhënie që drejtësia po krijon me përfaqësuesit politik. Dhe nuk shikoj një impakt politik në procesin e 14 majit për këtë shkak dhe për arsye të këtyre proceseve që kanë nisur si drejtësisë. Ne jemi para zgjedhjeve vendore, të cilat kanë të bëjnë më së pari me marrëdhënien e qytetarit dhe qeverisjen vendore. Dy prej problemet më të pritshme që i përkasin analizës politike kanë të bëjnë me individët që kandidohen dhe rikandidohen. Shumica politike po preferon që në masën më të madhe të rikandidoj kryebashkiak të cilët janë në detyrë. Dhe kjo padyshim që është një çështje që i garanton asaj
për shkak të njohjes së terenit dhe të influencës lokale që kanë, një lloj suksesi. Shto dhe faktin që ndodhet para një opozite e cila është e fragmentarizuar, nuk e kapitalizon dot atë që quhet aritmetikën e votave për llogaritë të kandidatëve të saj. Dhe ky është një avantazh i shumicës, që pranohet edhe në analizat më të thjeshta nga spektri opozitar edhe analist pranë opozitës. Aspekti i dytë që ka të bëjë me procesin zgjedhor është a do të rikthehet pluralizmi dhe nëse keni vënë re, një pjesë e mirë e segmenteve të kryesore të opozitës se artikuloi nevojën e rikthimit të pluralizmit politik në qeverisje vendore të Shqipërisë. Unë besoj që po, kjo gjë do të ndodhë. Por nuk do të ndodhë për shkak të rivalitetit dhe konkurencës. Do të ndodhë për një shkak të një konjunkture në të cilën më së shumti ndodhet edhe shumica socialiste kryeministrit Rama, e cila për shkak të imazhit dhe për shkak edhe të ndikimit që ka prej faktorit ndërkombëtar, do të jetë e interesuar të tolerojë disa bashki të cilat janë kryesisht të dyta për nga pesha specifike në atë që quhet realitetin e zgjedhor. Pra bashkitë e mëdhaja do t'i mbaj për vete, pra. Jo, shikoj një risk për 3-4 bashki të rëndësishme. Dhe këtu mund t'i themi, sepse tashmë ato thuhen shpesh, kam parasysh bashkinë e Shkodrës, bashkinë e Elbasanit, bashkinë e Durrësit dhe bashkinë e Tiranës, ku të paktën në një dimension të reagimit qytetar, rivaliteti dhe konkurenca janë të imponueshme jo prej faktorve politik, por ekstra politik, dhe që kanë të bëjnë me atë që quhet faktorin zgjedhor edhe zgjedhësve dhe qytetarëve. Nëse keni vënë re dhe shumica politike është më shumë e investuar në mënyrën se si po zhvillon fushatën dhe përgatitjen paraprake që ka për terrenin zgjedhor në këto qytete kryesore, që janë edhe bashkitë më potenciale të vendit. E kuptoj, por shohim dy momente, po ndalem pak tek Partia Socialiste. Me sa duket nuk do të kandidojë kryebashkiakun e Krujës, shumë i përfolur, i akuzuar nga opozita, por nga ana tjetër, edhe pse ka një proces gjyqësor, kandidon kryebashkiakun e Mallakastrës. Të janë çështi që shumica politike po i kapitalizon si qëndrim moral të saj. Fakti që thotë ne nuk afrojmë avokati, nuk marim si për marje të mbrojtjes dhe të avokatimit të personajeve që janë në pushtet apo në qeverisje të lokale, e ndanë këtë proces. Dhe kjo mendoj që ka të bëj me një moment të më të ri në marrëdhëniet e politikës me kriminalizimin dhe me sidomos sistemin e drejtësisë. Por në një këndvështrim tjetër mendoj që ajo që po përgatit Partia Socialiste, shumica, kandidimi i 5 emrave të cilët kanë mandatet e deputetëve ose e thënë ndryshe mandatet e legjislativit, aktualisht për të marrë mandatet lokale, unë e shoh këtë si një qasje të lëvizje së brëndshme politike në nivellet e përfaqësimit politik të shumicës socialiste. Dhe besoj në periudën e pas 14, madje biseda dhe diskutimi për këtë çështje në Partinë Socialiste do të filloj qysh në momentin e pas datës 25 kur të shpallen zyrtarisht kandidatët. Sepse në një lloj kuptimi kjo sjell edhe lëvizje brenda grupit parlamentar, nuk janë pak lëvizja e 5 deputetëve, zëvendësimi i tyre, pamarsisht se ata janë të njohur për ekzistencën e tyre në listën e dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por në nivelin e politikë bërjes, qoftë brenda legjislativit, por edhe në nivelet e degëve dhe strukturave bazë të Partisë Socialiste, do të kemi pas 14 majit një moment të ri të debatit të brendshëm dhe të diskutimit dhe përfaqësimit të rikompozuar apo të ripërshtatur në kontekst të procesit pas 14 majit, që siç e dim, ofrojnë zgjedhjet e përgjithshme dhe Partia Socialiste, ndryshe nga përballësia e saj opozitare, Partia Demokratike, ka pasur kushtet dhe favoret për ta nisur procesin zgjedhor në një kohë shumë herë më të shpejtë se kundërshtarët politikë. E kuptoj. Bashkia e Vlorës mbetet ende problem si gjithmonë, për të gjitha palët, Vlora është gjithmonë e fundit që merë zgjidhje, duket se edhe këtë radhë, Zoti Rama ka vendosur që zgjidhjen t'ja japë vetë, mos ta presin nga struktura që me sa duket vështirë të merren vesh vlonjatët me zveti. Është e kuptueshme që Vlora duke qenë, po e themi, një bastion i provuar i Partisë Socialiste, ka akumuluar dy probleme që janë të lidhura me përfaqësimin.
por jo me investimin, se gjatë mandateve të qeverisjes socialiste, Vlora ka qenë një qytet i favorizuar nga buxhetet publike, nga investimet, fondi investimeve dhe përmirësimi infrastrukturës urbane në tërësinë e saj. Dhe këtë që e kam marrë gjatë periudës kur vetë kryeministri ishte edhe deputeti Vlorës, kërkon që ta kapitalizoj si të tillë edhe në ndryshimin e mandatit të qeverisjes vendore nga ajo e zotit Leli, me të cilin ndau një mosdakordsi dhe diversitet shumë antagonist, tek një kandidaturë të cilën ai do ta ketë preferenciale dhe që besoj do ta përdorë në kontekstin e zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme si një modul të suksesit dhe të ndryshimit vet. Dhe ky është motivi i parë, besoj shumë evident dhe i lezueshëm i kryeministrit për ta përdorur historinë e Vlorës, qoftë në nivelin e qeverisjes, qoftë në atë të ndryshimit të infrastrukturës, pamjes urbane dhe funksionalitetit turistik të saj, si një histori suksesi në kontekstin e zgjedhjeve të përgjithshme pas atyre vendore. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, është folur vazhdimisht për një lloj përplasje brenda Partisë Socialiste. Shumë kush e ka parë zotin Veliaj si pas arcin e zotit Rama, të tjerë mendojnë për të tjerë emra, mendojnë se ka një farë tensioni të brendshëm, një farë përplasje brenda socialistëve që mund të reflektohet edhe në zgjedhje? Unë mendoj që ka rivalitetet heshtura brenda Partisë Socialiste, por jo midis dyshes Rama Veliaj. Unë e konsideroj si një rivalitet që buron nga qasja e grupeve të interesit të cilët kanë kapitalizuar jo vetëm influencën, por dhe fuqinë monetare, influencën në strukturat lokale të Partisë Socialiste dhe atë që mund ta konsiderojmë pranë grupeve të interesit. Një rivalitet i cili në debatin e brendshëm, edhe pse nuk është bërë publik, vazhdon të përshkallëzohet dhe të gëlojë si tillë edhe në kontekst të atyre që mund t'i quajmë rezultanteve të fuqisë dhe influencës për procesin zgjedhor të 14 maj. Por kjo do të bëhet më evidente në këndvështrimin tim pas 14 maj, jo para 14 maj. Falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj.